Nga Hani Hoti Tamar ka pasur gjithashtu rënje të inerteve. A ka rrezik që të ketë sërish po në atë zonë apo në akset e tjera? Zonat malore kryesisht rrien në shpate. Dhe normalisht shpatet janë predispozuara që për shkak se ka pasur një thatësirë shumë të madhe në momentin që bie shiu i parë dhe vazhdon me rrëmbim automatikisht këto lëshohen dhe vinë rënje. Po nuk ka qenë një rënje masive shumë ndaj pjesë graduale rënja e kurve. Janë të rrezikuar qytetarët? Qytetarët nuk janë të rrezikuar. Ne jemi gjithkohës në teren, monitorojmë situatën dhe në moment që kishofim një rënje të gurësh, kudo që tjetë, ne ndërhyme njëherë me grupit e emergjensës. Pasi praktika e rëshës është kjo. Të gjitha akset nacionale ne kemi patrulla që lëvizin pa ndërprerje për të kontrolluar gjitha aksin. Pra kudo që vërehet një lëvizje e vogël, një rënje gurësh, një blokim nga pema, automatikisht njoftohet grupi i emergjensës, vjen dhe ndodh hapja. Se në Tiranë ka pasur disa rrezim të disa pemve apo jo? Patjetër që po, shpara zona e Shqipërisë mesme ka qenë kryesisht e kategorizuar nga rënja e pemëve për shkak të erës dhe stuisë që ka pasur. Po, ndërkohë